me qeshi në pashpinës time, tregojnë se si rrugët me kaldrën për zonën muzeale të Gjirokastrës janë ngërmuar, duke u bërë kanale. Nuk dihet nëse këto punime po kryhen nga bashkia, nga ndonjë institucion privat, apo nga ndërmarrje ushqyese. Këto pamje tregojnë se si kaldrëmet në zonën historike në lagjen Varosh, rruga Alqi Kondi dhe rruga e qafës së pazarit pranë xhamis, janë ngërmuar nga fadromat duke u hapur kanale të mëdha. Për kryerjen e punimeve nuk është vendosur asnjë tabelë sipas ligjit, e cila njofton afatet e kryerjes së punës, zbatuesin e projektit, inxhinierin, autoritetin kontraktues apo edhe pajisjen me leje përkatëse nga autoritetet. Në mungesë të tabelës informuese, Syri Televizion kërkoi informacion zyrtar nga Bashkia e Gjirokastrës, Drejtoria e Monumenteve të Kulturës dhe autoritetet të tjera në këtë qark. Por të gjitha këto institucione refuzuan të prononcohen për shkatërimin e kaldrëmit në zonën muzeale. Syri TV kërkoi informacion në Bashkinë e Gjirokastrës për punimet që kryhen në qafën e pazarit në zonën muzeale dhe ata kanë refuzuar të japin një përgjigje. Përveç konstatimit ton si media, shkatërimi i zonës muzeale dhe kryerja e punimeve pa projekt ka shqetësuar jo pak qytetarët Gjirokastrit, të cilët e cilësojnë situatën si kaotike. Gjirokastra me turizëm bëhet. Këtë bukurinë që ja ka dhënë natyra Gjirokastrës, këta po ja prishin ditë. Na zufrima, nuk ngjitem dot, do zgjedhim rrugën për Baltran për Lucre. Tani u kaloi këtë o të bien në larg se andaj as kaloi dot prapë. Ndryshoni rrugë për arsye se nuk. Ndryshoni rrugën, na bie shumë larg. Ato vajtën gjithë dimrin kështu. Do me, për, duhet marr masa për shumë gjetur usallar të mirë këtë bëjnë kaldërmet. Pse se nuk i pësojnë këta punëtorë të thjeshtë të bëjnë kaldërmet, marrë shumë atë bëjnë kaldërmet, pse për do? Kjo nuk është hera e parë që Bashkia e Gjirokastrës kryen punime në zonën muzeale, pa njoftuar më parë projektin, apo pa vendosur tabelë informuese për ndërhyrjet që kryen në qytetin e mbrojtur nga UNESCO.